Organizata Botërore e Detarisë IMO, përmes një deklarate për shtyp, ka vlerësuar kontributin e autoriteteve shqiptare të angazhuara në operacionin e kërkim shpëtimit në tragedin me flamur italian Norman Atlantic. Madje, kjo organizat ka përmendur edhe faktin se pala shqiptare humbi dy marinar të saj në tragedin e fundjetorit në skajin më verior të detit jonë. Nga ana tjetër, edhe autoritetet shqiptare janë shprehur se flota jon bëri maksimumin e mundshëm dhe veproi me profesionalizëm të lartë në kushtet e një moti të jashtëzakonshëm, ku forca e detit arriti deri në 7 ballë. Unë nuk mund të bëj koment mbi komendet e palës italiane, por duhet ju bëjmë dije që sot IMO, Organizata Ndërkombëtare e Detarisë, ka pas një deklaratë për shtyp, ku ajo shprehet për incidente që ndodhen në fushën e detarisë, dhe ka përmendur angazhimin e palës shqiptare si dhe kontributin e dy viktimave shqiptare, po themi dy marinarëve shqiptarë në këtë lloj operacioni. Nga ana tjetër, kapiteni shqiptar nuk komentoi deklaratat e palës italiane, duke preferuar të citoj vetëm IMO-n, organizatën botërore të detarisë.